Ti çdo natë po ki qef me flajt me mu. Pse e nal? Pse? S'kam qef. Ki qef shumë, kallesh këtë. Pse e nal vetën? Seriozisht, pse? Pse e ndrydh vetën? Kur ki qef me bo? S'duhet, bo. Po, moj. Jo. Pse s'duhet? Mu knaq s'duhet? Po, moj. Qështu që je tu nejtë mërzit, s'duhet. Sa më mërzitur mirë. Qështu që je mërzit, që... Mërzitur nuk jam. Thu që e kisha puth, o që kisha flajt me të, që kjo është e keqe. Edhe tu e pas mundësin, që më ki veç një metër larg. Edhe, që kjo kush se ta bje Zoti edhe se shfrytëzon mundësin. Po. E kjo është e keqe që ti pe ndrydh veten. Po foli realitet, true story. Pa marrë një fjalë nga familja ime, nuk... Qa ke marrë? Nuk ka shanse të marrë përsipër asgjë që më do mu zemra. Je edhe unë e sa fjalë t'i kom marrë prej familjes, po... Jeta jote, jeta jote e zemër. Po, po, dhe unë vetë e di që s'duhet. Po, mi lendu familjen s'bën. Është është e vërtet. Po, kur ta do zemra një sen, zemra... Zemra mundoj shumë gjëra, po s'janë sakt, janë gabim. A ki me çu ti jetë me mu, a në uredini? A... Që që ka, në... A na uni, a ne uni. Mos e përmend më. Sa kam përmend babin. Ua, baca ne unë. Po ku je o burrë? A, va, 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 va. O, se inatin mund ta marrë tani që bën. Po, Ua.